Përshëndetje të nderuar miq. Ndjehem krenar që flas sot këtu në emër të sindikatës fermerëve. Ndjehem krenar sepse kjo sindikat ka zgjedhur protestën për 3 vjetër si instrument për të fituar drejtat e veta. Sot ne që protestojmë, jo që nuk ndjehemi turpruar, po ndjehemi një lloj dinjitosi ukrainasi që luftojmë për kombin e vet. Pse ndjehemi pa aq dinjitos? Për çfarë po protestojmë fermerët e muzikësisë dhe të gjithë Shqipërisë? Protestojnë për mos braktisur vendin e tyre, sepse me politikat ekonomike, me politikat fiskale, me diskriminimin në buxhetin e shtetit për sektorin e bujqësisë, qeveria po i detyron fermerët të braktisin. Këtë vit 20% e fermerëve kanë braktisur bujqësinë dhe po braktisin Shqipërinë. Dhe instrumenti ynë për mos braktisur kombin, për mos braktisur vendin, është protesta. Dhe kjo protest na bën me dinjitos se kur. Zoti kryeministër, ne e dim që jemi në kapitalizëm. E dim që kapitalizmi ka ekonominë e tregut si bazament. Po ti duhet ta dish që përveç ekonomisë tregut ka dhe disa institucione tjera. Ekonomia tregut ka institucione që e mbrojnë, ka çmime tavan, ka çmime dysheme, ka subvencione, ka politika fiskale, ka ente rregullatore që ndryhojnë. Kur tregu çekulibrohet, kur tregu çmendet, qeveria ndryn nëpërmjet instrumentave, instrumentat që përmenda. Për këtë, si mund thuash ti që unë do qeveri si ko paqe, do mledh taksa si ko paqe, kurse ju do tjetoni si ko lufte, duhet shtrëngoni rripin. Kjo është turp, nuk është turp protesta jonë. Ju falinderit.